Kush e thotë qoftë edhe një herë në jetën e tij, Zoti thotë pejgamberi alayhis salam ka për ta fut në xhenet çfarëdo që të ketë bërë ky njeri. Subhanallah. E ç'është ky shahadet i veçantë? Kush thotë dhe deklaron qoftë edhe një herë të vetme. Kush thotë dhe deklaron, dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Zotit të vetëm të vërtetë, i cili është një dhe i vetëm pa ortak, dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem ishte rob i Zotit dhe i dërguar i Tij, dëshmoj dhe deklaroj se Isai alejhi selam, Mesihu, ishte rob i Zotit dhe i dërguar i Tij, fjala e Zotit bëhu që iu drejtua nënës së tij Merjemes, shpirt i mrekullueshëm dhe i veçantë, i krijuar nga Zoti dhe i nderuar prej Tij. Dëshmoj dhe deklaroj se Xheneti është i vërtetë dhe ekziston, Xhehenemi është i vërtetë dhe ekziston. Ti mund ta thuash dhe shqip, nuk ka problem, nuk është kusht patjetër t'ia qëllosh arabisht. Kush e thotë këtë deklarim, këtë lloj shehadeti të veçantë, Pejgamberi tha, Zoti do ta fusi në xhenet çfarëdo që të ketë bërë prej veprave të tij, nëse i ka nejt besnik këtij deklarimi dhe nuk e ka prish rrugës me shirqe.